besoj që ka kohë që bluan këtë gjë në kokën e vet. Dhe nëse ky testim se bash Bektashit jo një grup tjetër. Po sepse Bektashit s'ka grup tjetër, Bektashit janë në këtë lloj, Bektashit janë më të vegjël, kanë atë territorin e vet. Ti je protestantët, ti je. Po s'ka lidhje protestantët si janë shqiptar janë të ardhur. Bektashit janë shqiptar. Kemi edhe shqiptar protestantë, se po tash janë bër, po vetëm Bektashit janë shqiptar, janë shqiptar tradicional, kanë trojet e tyre, Bektashit kanë shumë prona në Shqipëri. A shaj ja... Roma mbret veten këtë shtet ndoshta kur ta ti kaloj afati i kryeministrit. Po lere se po ja mbushni mendin po bëhet mbret Shqipëri vetë. Është është kjo është kreativ në llojin e vet. U përfol shumë Ilir se kjo mund të jetë një presidan i rrezikshëm. Që edhe komunitetet tjera fetare qoftë në Shqipëri, apo edhe në Kosovë, të kërkojnë në të ardhmen, pse jo, po këtu problemi, entitetet të tjera. Dhe të kemi jo tri shtete shqiptare, por të kemi 5, 6, 7, apo edhe më shumë. I dashur me metë, këtu problemi e se nuk për kërkojnë Bektashianët, po edhe e prama. Por Bektashianët duket se ju ka pëlqyu ide. Po ti e hapësh normal që do ta marrin, po këtu nuk është. Ke një pasaportë të tillë. Tu nuk është se kemi një revolucion Bektashian që do shtetin e pavarur. Këtu kemi. Por ka një element si di se e din shikuesi se Bektashianët janë një sekt që vin nga shiizmi. Pra kanë të bëjnë me shiizmin. Të garantoj që këtë argumentimin teologjik të historisë së Bektashianëve, nëse e di një 0.1% e njerëzve në Shqipëri është shumë. Duhet ta kemi parasysh edhe këtë tërë. Do kemi potencialisht edhe një shtet në Shqipëri, njerëzit për Bektashianët din këtë gjë. Që festojnë Ashurën, kanë Sultan Ovruzin, që pinë raki, që falen, që vishen me jeshile, që kanë ato që spin. Që kanë të qet, u them njerëzit perceptime, pastaj ti dhe unë i njoh mirë dhe unë i du shumë. Unë e kam dashur shumë, kam pas marrëdhënie shumë mirë me baba Reshatin. Sa janë pajisor janë dhe luftarak në historinë e shteteve tona, në historinë e kombit, Bektashianët kanë njerëz që kanë marrë armët dhe kanë luftuar për Shqipërinë. Që nga themelimi i Shqipërisë dhe deri në ditët e ashtu. Por sot flasim për një gjë komplet tjetër. Kështu që unë mendoj që Rama bëri një testim dhe do shohim se cilat janë hapat e mëtutjeshme. Po një gjë ta garantoj që pasitë e tjera fetare do t'i kesh gjitha kundër. Mund ta shfrytëzoj kisha serbe në Kosovë një president të tillë? Kisha serbe në Kosovë s'ka nevojë ta shfrytëzoje, ka shkruar në paketën Adisari ekstraterritorialitetin, kështu që. E ka të dhënë tashmë, domethënë. Tjetër mohabet është që kisha serbe në Kosovë nuk është se do ekstraterritorialitetin. Kisha serbe në Kosovë një pjesë e saj, jo gjitha, se pjesa tjetër e ka pranuar, një pjesë e saj nuk do të pranoj ekzistencën e shtetit Kosovës, kjo është histori tjetër, mos e kupton. Pra problemi me kishën serbe në Kosovë nuk është se po kërkon statusin që kërkon që po jepet Bektashianëve të Shqipërisë. Problemi kishën serbe në Kosovë është që kisha serbe në Kosovë, për kishën serbe në Kosovë, shteti i Kosovës nuk ekziston.